Atmosfera zgjedhore në komunat e banuara me shumicë serbe po dal të jetë pikë zezë në vlerësimin e Bashkimit Evropian, edhe për zgjedhjet e 17 tetorit. Shefi misionit të BE-s për vëzhgimin e zgjedhjeve lokale, Lukas Mandl, në publikimin e raportit preliminar tha se zgjedhjet lokale kanë qenë të organizuara mirë dhe janë respektuar të drejtat gjatë fushatës. Por ky vlerësim doli të mos jetë edhe për komunat e banuara nga serbët, për të cilat ai tha se ka pasur kërcënime dhe presion nga kandidatët e listës serbe. We have seen that Srpska Lista has monopolized the political life in Kosovo Serb. Administrimi i përfshirës transparent dhe profesional ka bërë të mundur që përgatitjet zgjedhore të përfundojnë brenda afateve ligjore dhe administrimi i zgjedhjeve është parë nga palët e interesit si i pavarur dhe i besueshëm. Lista serbe ka monopolizuar jetën politike të serbëve të Kosovës dhe siç kanë përmendur disa misione të vëzhgimit të BE-s, ka pasur raste të kërcënimit dhe presionit nga kandidatët e listës serbe dhe aktivistët e tyre. Ndërsa udhëhecja e delegacionit të antarëve të Parlamentit Evropian Viola von Kramon tha se Kosova është shembulli i demokracisë në rajon. Këto zgjedhje komunale kanë dëshmuar se Kosova është një demokraci e vërtet, me një debat të vërtet mes kandidatëve dhe partive politike që propozojnë politika alternative. Sot më shumë se kur, Kosova është shembull në kuptim të pluralizmit dhe standardeve demokratike për rajonin. Raporti preliminar po ashtu thot se pluralizmi i garuesve ka ofruar për votuesit zgjidhje të vërtet, por gratë kanë qenë të nëmpërfacuara në garën për kryetare komune dhe në strukturat e partis. Po ashtu raporti hedh kritika mbi mungesën e transparencës të financimit të fushatës politike. Alberta Shani, Top Channel, Prishtinë.